Jo, unë jam nga Tirona. Tironë që dem babaden. Arsyeja e protestës. Arsyeja e protestës na ka ardhë mu në majë të hunës. Nuk ka më ku bahet. Me ato pensione qesharake, me gjithë gjërat që po bën, hajdutri e gjithë, edhe do me i amnistuar. Kjo është edhe më e keqja që ndodh në këtë vendin tonë. Zonjë, nëse protesta zgjat në ditë, nëse futen në grevë, a jeni e gatshme ju për të protestuar dhe për të qëndruar derisa kjo qeveri të largohet? Po patjetër, patjetër, se jo, se jo, do t'i mbështesim, megjithëse unë jam në një moshë që nuk mundem dot për ato, po për t'i mbështetur, se jo. Cila është thirrja juaj që do t'i bëni zotit Rama? Thirrja ime është të iki kjo qeveri të shporret një orë më parë. Faleminderit. Kjo.